të dukesh bukur është vetë respekt. Ne ju respektojmë duke ofruar trendet më të fundit si për meshkuj dhe femra. Ndihuni komod dhe bukur në Moda City. Nëse të pëlqen, vishje. Për vete, për atë, për familjen. Të gjitha i gjeni në një vend të vetëm. Vendi ku mlidhemi të gjithë për gjithçka. Shëndetshëm që t'jeto shëndetshëm. Produktet më të shëndeshme si pas regullave të konsumatorit. Mentori Center ju ofron në tavolinën e shtëpisë suaj. Por kjo ushqim cilësor ofrohet edhe në qendrën tonë. Edhe kozmetika nuk mund të mungoj. Ne mendojmë për pamjen tuaj çdo ditë, duke ofruar make-upin më cilësor. Restoranet dhe lodrat për fëmijë i bashkojnë pazarit tuaj. Lejoni fëmijët tuaj të argëtohen me lojrat më të fundit në ambientet tona. Ndihuni rehat, të freskët dhe më të bukur se kur. Fillo ditë ndryshe, ndihu ndryshe, jeto me cilësi. Ju mundeni sepse ne mundemi, Mentori Center Ferizaj, rruga Vëllezërit Gërvalla. Një gjë është e sigurt, do dini të knashur, të plëcuar dhe të qeshur, sepse arsyeja jemi ne. Mentori Center Ferizaj.